Të nderuar shikues, është koha tani të fillojmë bisedën me Mysafirin e ftuar dhe siç ju kemi parlemruar në hyrje të programit të mëngjesit, sot do të flasim me kryetarin e Zbashkut, me zotrin Rrahman Jashari, lidhur me aktivitetet në përgjithësi të Zbashkut, po ashtu edhe me një parlemrim që ka bërë Zbashku se do të mbahet grevë nëse nuk realizohen kërkesat e tyre. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit të mëngjesit. Mirë mëngjesi juve dhe gjithë shikuesve të Televizionit Kosovës. Para se të kalojmë dhe të flasim përgjithësi për këto aktivitetet e fundit që keni ndërmarrë, të gjithë janë të interesuar të dinë se mësimi do të fillojë me datën 3 shtator? Po pyetja është me vend nga se kemi hamendje, kemi edhe pikpyetje këtu, sa i takon Zbashkut po. Viti i ri shkollor në tërë sistemin e arsimit parauniversitar, pra edhe në shkollat fillore të mesme, do të fillojmë me 3 shtator, pra të hënën. Ne kemi paralajmëruar greva, por nuk do të fillojmë vitin shkollor me greva. Arsye kyçe jona është që të mos thotë dikush se po e bllokojmë fillimin e vitit të ri shkollor, dhe arsye tjetër sindikale është se duam të shohim nga afër se si po sistemohen kolegët tanë, në mos ka në ndonjë komunë probleme me normat, sepse po dihet se dita ditës numri i nxënësve po bie dhe ne jemi shumë të interesuar që ti sistemojmë ashtu si duhet kolegët tanë, e pastaj të presim veprimet e institucioneve, nga se dihet se edhe parlamenti është në pushim dhe kthehet dikun në mes të shtatorit, dhe shtatori edhe tetori mund të ketë greva varësisht nga veprimet që duhet i bëjnë institucionet e Kosovës. Po, zoti Jashari, për shikuesit ta bëjmë edhe një të qartë, cila ka qenë kërkesa e Zbashkut? Çfarë ka ndodhur me projektligjin i cili ka qenë në diskutim publik? Ju keni kërkuar disa ndryshime. Çfarë ndryshime në përgjithësi ta tregojmë edhe një rastin si ka qenë? Po, siç ne jemi zëri mësimdhënësve të Kosovës dhe ata vendosin për veprimet tona, janë 2 çështje kyçe të cilat na kanë bërë që të alarmojmë se mund të ketë greva. Çështja më madhore është që për të cilën po luftojmë tani 5 vite, është projektligji për statutin e punëtorëve të arsimit shqip të Republikës Kosovës për vitet 90-ta. Dhe një çështje tjetër që na doli dhe po na ndjek këmba këmbës, fatkeqësisht jo si duhet, është ligji për pagat, nga se edhe në versionin e ri të Ministrisë së Administratës Publike, gjithsesi të ministrit Jakxhellar, edhe versioni i ri ka bërë vetëm ndryshime kozmetike, duke e lënë prap tërë sistemin arsimor të Republikës Kosovës në një pozicion tepër degradues, duke mos e vënë atje ku e ka vendin meritor. Pra, 2 çështje janë që mund të na dërgojnë në grevë tërë sistemin, edhe arsimin parauniversitar dhe arsimin universitar, sepse ata janë pjesë e Zbashkut, janë pra nëse nuk reagon si duhet qeveria të ligji i pagave dhe nëse nuk e ve sistemin arsimor ku e ka vendin e merituar, edhe çështje tjetër që lidhet edhe me aspektin moral ndaj respektit që kemi ndaj viteve 90-ta, është projektligji për vitet 90-ta. Çuditërisht, ky ligj edhe pse u vonua diku 5 vjet më radh, qeveria Haradina e votoi më në punë dhe e dërgoi në parlament, dhe komisioni parlamentar për arsim nisi punën në mënyrën më të mirë dhe u dërgua ky projektligj edhe në leximin e parë, dhe opinioni e di se deputetët shqiptarë votuan gati 20-rit, duke na dhënë shpresë se ky ligj nuk do të vonohet më, por do të shkojë pas një debati publik edhe në leximin e dytë për të kthyer në ligj dhe për t'i gëzuar e për t'i respektuar njerëzit e viteve 90-ta. Por, çuditërisht po them, në komisionin parlamentar kur u shpall debati publik, dolën njerëz, dolën gapi edhe të tjerët, edhe individ, mandje për të keq doli edhe vetë Ministria e Financave, e cila fillimisht vetë kishte bërë pasqyrën buxhetore për këtë ligj dhe ne ishim pajtuar të gjithë, madje ministri Reqica e kishte vënë edhe në kornizën afatshkurtër të buxhetit këtë projekt ligj dhe implikimet buxhetore. Pastaj kjo ministri dhe të tjerët po dalin në mënyrë të argumentuar duke thënë se do të jenë shifra krejt të tjera, shifra shumë më të mëdha që nuk është e vërtetë, dhe disi u hezitua kohëve të fundit në komisionin parlamentar që ta përmbyllin debatin publik dhe ta dërgojnë të deputetët të cilët do ta thonë fjalën e vet. Ne jemi të bindur se duke ditur se deputetët shqiptar kanë respekt për vitet 90-ta dhe njerëzit asaj kohe, do ta votojnë edhe në leximin e dytë, jo për shkak të presioneve tona sindikale, por për hir të respektit, po them, që kanë për ato vite. Pra, sindikata do të jetë vetëm nëse ky projekt ligj votohet në mënyrën si ka qenë.
Po, të projekt ligji për vitet 90-ta, unë po them nuk ka çfarë të ndryshohet, sepse edhe Ministria Financa, edhe Ministria Punës dhe Mëshirës Sociale, edhe Mashti, edhe ne kemi qenë vazhdimisht në komision dhe kemi finalizuar tekstin përfundimtar, duke shtuar edhe implikimet buxhetore të cilat vetë Ministria Financave i ka bërë. Nuk mund të qëndroj fakte tjera kur thuhet se do të kushtoj me 10 miliona. Ne jemi të sigurt se për të filluar me projekt ligjin për vitet 90-ta, për ta gëzuar ata që deri tash janë pensionuar, mjaftojnë ajo shuma që e kanë thënë fillimisht dhe nuk e tejkalon shumën prej 6.700.000, domethënë 6.700.000, e jo si mundohen ta friksojnë opinionin dhe qeverinë se kushton me 10 milion. Tek projekt ligji i pagave, sa është koeficienti aktual i mësimdhënësit, qoftë fillor, të mesëm, dhe çfarë ndryshime keni kërkuar në këtë Ministria projekt ligj? është një histori e veçantë edhe këtij projekt ligji. Në kohën kur ishte kryeministër zoti Sa Mustafa dhe i njëjti ministër në ministrinë Xhexhe, pra ministri Jashari, ne kishim reaguar edhe në atë kohë dhe bashkë me Mashtin kishim sjell argumente të mjaftueshme se pozicionimi i tillë i mësimdhënësve të Kosovës është edhe degraduese në nënçmues, nga se ishim në të njëjtin pozicion me profesionet që kërkohet vetëm arsimimi mesëm për to. Çka po kërkon së bashku dhe mësimdhënësit e Kosovës? As më shumë e as më pak nga të tjerët, por të jemi të barabartë me kolegët tanë sektore tjerë, duke u bazuar edhe në titujt akademik, po edhe në përgjegjësinë në punë. Pra, jemi të sigurt se pozicionin që ne kanë caktuar Ministria e Xhexhe nuk është meritore dhe ne kemi dhënë koeficientet tonë. Ata kanë bërë një ndryshim pas kërkesave tona, kanë bërë një ndryshim kozmetik në verzionin e ri, duke ngritur për shumë pak vlerë koeficientin. Kërkesat tona janë që të punësuarit, pasi që vetë Ministria po donë që të bëjë një nivelizim të tillë kur një pagesë do ta kenë të gjithë punësuarit në arsimin fillor dhe një pagesë pak më ndryshe arsimi mesëm, ne kemi kërkuar që mësimdhënësit e arsimit fillor ta kenë koeficientin 2.5, ndërsa mësimdhënësit e arsimit të mesëm, pra shkollat e mesme të punësuarit atje, ta kenë koeficientin 2.7. Ndërsa tek shkolla speciale ishte 2.6. Ata kanë thënë që fillore ta kenë 1.95, ndërsa të mesme 2.15, që konsiderojmë se është degraduese dhe nënçmuese. Aq më shumë këtë po e themi nga se vetë shteti po thotë se arsimin duhet ta ketë prioritet. Për të bërë prioritet arsimi, shteti duhet financoj pak më shumë, jo vetëm në koeficientet, por duhet financoj në mënyrë që shkollat tona të pajisen me mjetet e spakut elementare, nga se fatkeqësisht, po them në mënyrë figurative, mësimdhënësit e Kosovës po bëjnë beteja për një arsim më të mirë, duke qenë në shkollat e zbrasta, duke pasur si mjetë e pune vetëm shkumcin dhe shpuzën, në kohën kur edhe shtetet fshinje, bie fjala Maqedonia që nuk qëndron më mirë shumë se ne me buxhet, e ka thënë dhe e ka bërë digitalizimin e shkollave, e ka thënë dhe e ka bërë ditarin digital, ndërsa të na të dy këto janë thënë, e asnjëra nuk është bërë, dhe fatkeqësisht edhe vitin e ri shkollor, kolegët e mi do ta fillojnë me kurikulin e ri, por me tekstet e vjetra, të cilat nuk korrespondojnë fare me kërkesat që i ka kurikuli i ri, dhe ky do të jetë një problem shtesë, jo ndoshta për mësimdhënësit, sepse ata duhet të gjinden duke shpletuar material edhe gjetk, por do të jetë një problem për mësimdhënësit. Mos harrojmë se situata në Kosovë, njerëzit, familjet janë të varfër dhe jo të gjitha familjet kanë qasje në internet dhe mundësi që nxënësit e tyre të punojnë me internetin për të përgatitur për lëndët xhexhe. Pra, insistojmë që kushtet në shkollat përmirësohen, insistojmë që kërkesat tona të përfillen nga se janë legjitime, edhe ata që po reagojnë kundër greves. Ne më shumë të reagojmë kundër greves dhe urojmë tërë verën kemi punuar dhe kemi insistuar që të kemi dialog me institucionet, sepse e dim se greva... Keni pasur takime? Po. Ka pasur disponim pozitiv për plotësimin e kërkesave së bashku? Ne kemi pas takim edhe me ministrin Bytyqi, takime këto të rregullta, sepse është njeriu i parë i sektorit ku jemi ne, por kemi pas takim edhe me ministrin Jashari dhe që të dyve ua kemi bërë me dije që më kohë,
se nëse nuk përfilen kërkesa tona të drejta, atër mos të habiten, le ta dinë se sistemin arsimor do të përplasemi me greva. Zbashku deri në sekondin e fundit mundësive për dialog, do të veprojmë me dialog, por nëse e shohim se Komisioni Parlamentar për Arsim do të zhagjesë edhe më tutje ligjin për vitet 90 dhe në qoftë se Ministri Jakxhellar do të këmbgul në verzionin e tij pa i përfil kërkesa tona legjitime, atëre mos të idhërohet askush, ne nuk kemi mundësi tjera, zgjidhje tjera, por do të detyrohem të shkojmë në grevë, por fillimisht do të shohim çka po thot Komisioni Parlamentar për Arsim, çka po thonë deputetët e Kosovës pas kthimit nga pushimi, dhe do të shohim çka po thot Ministri Jakxhellar për ligjin. Pra, greven nuk e duam, nuk do të shpallim në qoftë se institucionet do të veprojnë ashtu si duhet. Ne s'kemi pushuar fare verës, ata letë pushojnë halal, por kur të kthehen e punë, letë ta bëjnë punën si duhet. Urojmë të kemi pushuar mirë, në mënyrë se ndërsa të pushueshëm do të reflektojnë edhe... Urojmë edhe ne. Do të shqyrtojnë kërkesat e së bashkut. Mësimi pra do të filloj me datën 3 shtator që i bie ditë e hënë në arsimin e mesëm dhe fillor. Sa kohë do të prisni ju që këto kërkesa të shqyrtohen? Po ne kemi sinjale pozitive mbase Ka ndonjë afat caktuar? Po, ne kemi sinjale pozitive dhe urojt mos kenë qenë sinjale vetëm për të na tërhequr neve. Unë po them ne nga greva kur t'i vije koha nuk mund të tërheqemi nga se edhe kongresi që u mbajt në shkurt na ka nxjerrë një rezolutë që është obligative për mua. Prindrit po them sepse ishte një komunikate prindërve në kohën kur ishte zoti Bajram Beqiri, ne kemi pas kontaktet vazhdueshme me prind. Fillimisht edhe ai ka pas një qendrim pak më të ashpër ndaj zbashku dhe grevave, por kur jemi ulur ne kemi bindur atë të mos harrojnë këshilli i prindve se ne jemi përfaqësues legjitim të mësimdhënësve të Kosovës, ne nuk veprojmë sipas tekave tona dhe të mos harrojnë edhe këta që kanë ardhur në këtë këshill se në të fundit edhe vetë mësimdhënësit janë prindër, edhe vetë mësimdhënësit kanë fëmijët e tyre në shkolla, edhe unë po them askush në botë nuk i dhimbse nxënësit më shumë se mësimdhënësve për dy arsye, sepse janë mësimdhënës dhe janë prindi i dytë në shkollë, por edhe vetë janë prindë sepse edhe fëmijët e tyre kur ka grevë mbesin në shtëpi, edhe atyre ju dëmtohet pak procesi mësimor. Por të gjithë e dinë se ne nuk kemi bërë kur greva të gjata, sepse greva tona janë unike dhe përfshihet i tërë sistemi arsimor, por uroj që kësaj radhe institucionet mos presin të hyjnë në grevë e pastaj të reflektojnë, por kanë kohë të reflektojnë me kohë në mënyrë që për grevat mos kemi fare arsye. Pra ne po presim kthimin e deputetëve, po presim Komisioni Parlamentar të filloj punën rishtazi dhe nga detyrat e para të tyre ishte dhe është që projekt ligjin për vitet 90 pas një debati me rekomandimet që duhet bërë t'ja dërgojnë deputetëve dhe ne po themi jemi të sigurt se deputetët e Kosovës do ta votojnë këtë ligj. Dhe lusim pra Ministrin Jakxhellar për hir sistemit arsimor, nëse e do këtë sistem dhe ne e dim po, të punoj si duhet në ligjin për pagat, që të mos na sjell në pozitë që të bëjmë greva, sepse po them nuk është të paraja shumë çështja sa është të nënçmimi që na është bërë duke na vënë në pozicion duke na barazuar me profesionet për të cilat kërkohet vetëm arsimimi mesëm. Duhet jemi të barabartë me kolegët tanë, me titujt e njëjtë në sektore të tjera. Po, zoti Jashari, në takim që keni pas me Këshillin e Prindërve, gëzoni mbështetjen e tyre në përgjithësi, është i unifikuar themi kështu i gjithë stafi i mësimdhënësve? Jo, ne them me Këshillin e Prindërve kur ka qenë zoti Bajram Beqiri kemi pas takime të vazhdueshme. Sa i takon mësimdhënësve të Kosovës, ata janë unik dhe kanë treguar në çdo grevë, po e them janë unik dhe jam i sigurt nga se ne vazhdimisht jemi në kontakt me veprimtarët tonë nëpër komuna dhe në universitet dhe ata na sjellin përshtypjet dhe kërkesat e mësimdhënësve. Sa do të më takonte mua, nuk do të kishte grevë kurrë, por ne grevat i shpallim pasi që na vijnë kërkesat nga tereni dhe këto kërkesa në mënyrën më legjitime na vijnë përmes Këshillit Drejtues, i cili është organi më i lartë mes dy kongreseve dhe në këtë Këshillin Drejtues janë të përfaqësuara të gjitha nivelet arsimore, nga qerrët edhe universiteti të janë të përfaqësuara të gjitha komunat. Në Këshillin Drejtues që do ta mbajmë me të filluar viti shkollor për ta bërë një analizë sa janë sistemuar dhe a kemi të lashe me normat në arsim, ata vetë përfaqësuesit e mësimdhënësve të Kosovës do ta thonë
fjallën e tyre dhe ata vetë do të na obligojnë çfarë të bëjmë tutje në situata si është tani në komunikimet e para që i kemi bërë pas kthimit të kolegëve tanë nga pushimi dhe përgatitjet që po bëjnë për fillimin e vitit shkollor, ata janë unik dhe insistojnë që nëse zhagitet në pakufi çështja e projektligjit për vitet 90 dhe nëse qeveria nuk e hesht dhe nuk respekton kërkesat tona legjitime për ligjin e pagave, atëherë nuk na mbetet gjë tjetër përveç se të shkojmë në greva dhe fatkeqësisht po them, këto greva jemi të vetëdijshëm, po i dëmtojnë ata që nuk kanë asnjë faj e ata janë nxënësit tanë pra fëmijët e Kosovës. Ashtu siç po kujtojmë ne se është kështu dhe po mundohemi me dialog të zgjedhim çështjet, besoj që institucionet e Kosovës duhet veprojnë si na, ta kryjnë punën e tyre dhe kur edhe palja tjetër vepron si duhet, grevat nuk janë të nevojshme kurrë. Pra i lus prindnit na kuptojnë dhe tërë presionin që do të na e drejtoni neve, le t'ja drejtojnë institucioneve, le të kërkojnë përgjegjësi për tyre, duke kërkuar që ata t'i kryjnë punët e tyre, sepse edhe në reagimin e fundit të Këshillit të Prindve ata thonë se kërkesat e së bashkut janë legjitime, por nuk duhet bërë grevë. Le të na thonë njerëzit, çfarë të bëjmë ne kur dialogu nuk jep rezultate? Nëse nuk bëjmë grevë, nëse nuk bëjmë asgjë në mbrojtjen e kërkesave tona, atëherë bie një përgjigje thjesht. Në Kosovës nuk i duhen fare sindikatat. Sindikatat në Kosovë duhet jenë zëri i punëtorëve dhe ata duhet të reagojnë bazë situatave. Kur shteti vepron si duhet, ne nuk jemi në këmbë për të prishur gjëra dhe të bëjmë greva, por kur shteti hesht dhe don t'i prolongoj gjërat, kur shteti gjëja mirret me punë të mëdha në thojza e i harron punët e popullit, atëherë ne duhet ta ngrisim në këmbat pushtet, ta ngrisim nga përgjumja eventuale dhe t'i detyrojmë në një mënyrë tjetër që ta kryjnë detyrën e tyre. Pra, sindikatat, ashtu siç e përmendët ju zoti Jashari, janë zëri i punëtorëve. Përveç ligjit për pagat, ligji për pagat për vitet e 90-ta dhe ligji tani për ndryshimin e koeficienteve brenda mësimdhënësve, cilat janë sfidat e tjera me të cilat përballet arsimi në Kosovë? Po, ka dhe sfida. Cilat janë kërkesat e mësimdhënësve? Ka dhe sfida tjera që po lidhen me kontratën kolektive që ne kemi të nënshkruar, po fatkeqësisht edhe në kontratë kolektive, disi në Kosovë dalluar nga shtetet tjera të Evropës dhe të botës, atje ka probleme derisa nuk nënshkruhet kontrata, por kur nënshkruhet ajo nuk vetëm pyetje nga si nga palë, por implementohet se cila palë e kryen detyrën e tyre. Të ne pak më lehtë nënshkruhen kontratat, por kur vihet të zbatimi i tyre ka hezitime dhe bllokime. Për këtë arsye së bashku për të ikur greva të vazhdueshme, çështjet nga kontrata e kemi zgjedhur një rrugë tjetër për t'i lënë rahat shkollat sa i takon kontratës dhe ne çështjet po i dërgojmë në gjykatë, siç është rasti me 3 pagat me rastin e pensionimit, kur ne vazhdimisht jemi duke i fituar këto raste dhe kolegët tanë pensionuar po e gëzojnë këtë drejtë, por do të ishte shumë më e nershme, shumë më njerëzore që këtë drejtë ta gëzojnë në një ceremoni festive, kur kryetari i një komune dhe drejtori i KEOS do t'i thriste njerëzit që janë pensionuar t'i falenderonte për punën e bërë me dekada dhe t'u andonte ato paga që i takojnë edhe me ligj dhe me kontratë, e jo t'i japin po them në mënyrë figurative me zor, pasi që ne po i fitojmë lëndët. Një çështje tjetër që do ta ngrisim së shpejti është mbas e uroj që të mos shkojnë në gjykata, është edhe çuditërisht ministri Hamza dhe kabineti i tij, një të drejtë që e kemi fituar ne dhe tërë sektori publik në Kosovë, atë të drejtën për shpërblimin 0.5 për çdo vit të shërbimit në bazë të pagës bazë, ka filluar ta ndalë. Do më thonë një të drejtë fituar, badje kemi bërë greva në vitin 2015, kur ishte kryeministër Mustafa dhe kur ishte ministër Hoti, ne bëm greva dhe pak me greva, pak me dialog, e fituam një të drejtë të garantuar, dhe tash çuditërisht ministri Hamza tenton na e heq edhe këtë drejtë. Nëse vazhdon kështu dhe nuk ka fryt me dialog, për 0.5 që nuk do të shkojmë grevë, por do të shkojmë në gjykatë dhe ne jemi të sigurt se edhe këtë drejtë do ta fitojmë. Por a thua e meritojnë mësimdhënësit dhe të tjerët që vazhdimisht shkojnë sportele në gjykata për t'i fituar të drejtat që i kanë të garantuara edhe me kontratë edhe me ligj. Zoti Jashari, uroj që këto kërkesat e së bashkut, uroj që pozita e mësimdhënësve tjetë në nivelin e duhur. Faleminderit për kohën që fuat për ne dhe për shikues të programit të mëngjesit, edhe urojmë që mos keni nevojë të shkoni në grevë. Faleminderit, uroj që kur të më thirrni herën tjetër të vihet flas për sukseset në arsim e jo për grevat. Faleminderit. Atëherë miq të dashur, këtu përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar, e tutje programin e mëngjesit, e vazhdojmë me një blok të shkurtër marketingu dhe rikthehemi me tema të tjera.